edhe në Serbi, çfarë po përpiqen të bëjnë dy profesuesit e lartë? Po kjo është një lajm i mirë, se the tregon që një çështje kaq e rëndësishme për Kosovën vazhdon të jetë gjendje të vëmendjes, edhe pse bota e ka vëmendje të kthyer nga Ukraina, sot që mbushën 6 muaj prej sulmit, për agresionit të Rusisë në Ukrainë, e prapë se prapë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, aleata anë kryesor, po dhe Bashkimi Evropian, bështesi kryesor të pavarësisë dhe të zhvillimit të Kosovës, ka mjaftu shumë energji vëmendje për të marrë me një çështje të pasgjitur dhe për të ashtu përpara të procesit. Frika ime ka qenë gjithmonë që një çështje aq e madhe dhe me impakt global si ka qenë sulmi në Ukrainë, mund të çonte në neglizhim ndaj Ballkanit Perëndimor në përgjithësi dhe ndaj Kosovës në veçanti. Po kjo prani e nivelit lart tregon që vëmendja vazhdon, interesi është aty dhe më e shikoj si diçka shumë dobishme të mirëpritur për së vërtetë. Janë shumë larg palët, ka pasur deklarata të ndryshme përgjatë këtyre dy ditëve të fundit veçanërisht, deklarata të ardhura nga Serbia që kanë qenë shumë gati përgjatë këtij takimi, por se pengesa ka qenë Kosova, madje ka qenë dhe përveç Serbisë ka qenë ambasadori amerikan, ambasadori Hill, i cili ka theksuar se Serbia ka shkuar e përgatitur në raundin e fundit të dialogut Kosovë-Serbi që u mbajt në Bruksel në 18 gusht, kujtojmë, ndërsa palët e tjera si shtaje nuk ishin të përgatitura, tani me palët e tjera nuk kuptohet Kosova këtu. Si ke parë këto deklarata? I ka hedhur poshtë në fakt Kurti të gjitha këto? Po, unë shikoj me keqardhje, sepse ne kemi parë zotin Kurti që ka qenë neglizhent ndaj përgjegjësisë së tij si kryeministër. Dhe është përpjekur gjithmonë ta nënvetësojë ose ta konsiderojë si një temë dytësore që është në dialogut, madje kur fitoi zgjedhjet, deklaroi dialogu si prioritet i 6, pavarësisht se 300 vjet para Renze tre homologët e tij që humbën pushtetin para tij ishin zuar pikërisht për dështimin në procesin e dialogut. Dhe po ashtu kemi parë që në dy randet e para të dialogut ai ka shfrytzuar ato për veprime populiste, duke dhënë libra, duke për kushte jo realiste. Të gjitha këto i ka bërë sepse ato ngjallin emocione, ndiznin popularitet në Kosovë. Kështu që në këtë aspekt nuk habitim që kësaj radhe këtë shkuar me lloj qasje. Përshtypja ime është që ai po do të fitoj kohë edhe po e zvarit të proces, ka një farë iluzioni se mund të zvarit si këtë gjë pa fund. Nuk e di, me të drejtën, cila është, më vetëm mund të hamendsoj, se cila është strategjia e tij, nëse ka një strategji. Po e vërteta është që ne kemi parë në durante e para që tregohet, është treguar mos kokçarës përsa i përket objektivit kryesor, përse janë bërë ato raunde, dhe i ka shfrytzuar ato raunde vetëm për populizëm, duke bërë deklarata të cilat ngjallin emocionet patriotike në Kosovë, por që nuk sillin diçka konkrete në aspektin e dialogut. Dhe ka përshtypjen që do kjo prezencë e madhe ndërkombëtare është edhe një